Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Falimin derit! Mjekët me urdhër të prerë, mos i bëni kurë këto gjashtë gjëra me stomakun bosh, ja përse. Zdojgjë që bëjmë diko në trupin ton dhe një mënyrë ose në një tjetër mund të si shumë komplikacione. Me gjitha të është më i prekshëm kur kemi stomakun bosh. Trupi ju në kërkon ushqime që mund të shëndrojnë energji dhe lëndu shqyese brenda sekundës dhe kjo është arsye përsa i duhet që tjetë gjithmoni në gopur. Marja e barnave anti-inflamator mund të shkaktoje dëme nëse i konsumoni ato pa ngrënë më parë diçka të vogëllë. Disa ilacet të një orës i anti-inflamator, si paracetamol aspirinet të tjerë, nuk duhet të meren në kurë nëse keni stomakun bosh. Së pari, do të zvogëlojnë efektivitetin e këtyre barnave dhe gjithashtu mund të shkaktojnë në disa probleme serioze të lidhura me shëndetin si gjak dhe gastrike. Nuk duhet të pini kurë kafe në mëngjesit me stomaku më bosh. Kafeja, sidomos ajo me kafein, tenton të nton të kryoj aciditet në stomak dhe mund të rezatoj edhe urth dhe problemet të tjera nëse konsumohen në stomaku më bosh. Konsumimi alkolit mund të shkaktoj probleme, nëse e pini atë të pangrë në diqka. Kur jeni rritur, të urritur, trupit të nëton të thithë të gjë që konsumoni me një rritëm më të shpejt. Si rezultat, kur pini alkohol për thithja do tjetë me rritur dhe do të ndodhë dy herë më shpejt. Qamqakëzje është një tjetër produkt ushqimor që nuk duhet të konsumohet kurë më stomaku në bosh. A i mund të rezultoj në dëmtime të shtresës delikate të stomaku tuaj. Nëse keni, edhe shumë qamçakës, atër kjo mund të qoji në gastrit. Duke anashkaluar darkën, mund të shkaktoni shumë probleme në organizëm. Nëse keni lënë ndo njërë darkën pa e konsumuar, atër duhet të keni parasysh që të nesmen, duhet të keni që në tepër të uritur. Nivelli ullët i glukozës dhe uria mund të shkaktojnë në mungesën e gjumit të dur gjatë natës dhe të shkaktojnë një dhoj gjumit si përfajcorë. Duke pasur më shumë lëngjë në bazën e agrumeve, mund të shkaktoni dëme në stomak nëse i konsumoni ato pangre në bukë më parë. Ushqimet me agrume ka në fibra të forta dhe një bazë acide që do të shkaktojnë acarime në stomakun të uaj. Mund të shkaktojnë në gastrit ose të ju bëjnë të prekshëm ndajti. Daj ekspertët këshilojnë që të bëjnë i kujdes edhe me ushqimet që konsumoni me stomakun bosh, sidomos edhe agrume. Vashdimisht dhe gjojme shprehen se ne jemi ajo se qfarat. Por jo të gjithë i kushtojmë të njëjtë rëndësi ushqimit. Jeta e mbushur me angazhime të shumta bën që në pak raste të mos shkaktojmë edhe ushqyerjen e duhur, por të abuzojmë me ushqime që ne konsumojmë, por edhe të rrisim për një kohë të gjatë problemet në stomakun tonë. Ushqimi ka një ndikim shumë të madh në organizmin tonë. Është e sigurt se kur zgjoheni nga gjumi ju thon, mosani gjatë e mosani atë se jeni me stomakun bosh. Kjo është shumë e vërtetë kur ju nuk keni ngrënas gjë, duhet dhe keni kujdes me ushqimet që hani ose aktivitetet që do të bëni. Në këtë video do të njiheni me disa gjëra që nuk duhet i bëni as njëherë më stomakun bosh. Nuk duhet të pini i sepse efekti tyre zvogëlohet, si dhe shkakton probleme shëndecore në që vëse pini shëqëruar ato me qumësht. Nuk duhet të pini kafe sepse stimulon prodhimin e acidit i cili shkakton urthin nuk duhet të pini alkohol pasi ka pasojat të rënda në mëlqi, në zemër dhe në veshka. Duhet të hani diçka për para se të konsumoni alkoholi. Qamqakëzi nuk duhet të lejojë të konsumohet direkt në stomakun bosh, pasi mund të shkaktoj e gastrit. Gjithashtu nuk duhet të përtype më shumë se 10 minuta. Stomaku bosh dhe ndenja e uritur mund të pengoj e gjumen, kështu që është më mirë të ani diçka për para se të shkoni për të fjetur thuet se stërvitja bëhet kur je me stomak bosh, pasi djegë më shumë kalori, por trupin nuk ka energji dhe të të djegë muskuj, për këtër nuk duhet të rekomandoj stërvitja me stomak më bosh. Madhi është më mirë që për para se të filloni stërvitjen të bëni 10 minuta e cje. Nuk duhet të pini lëngje frutash me stomak më bosh, pasi mund të iritoj stomakun dhe gastritit të shkaktoj probleme. Nëse keni munges të energjie, por nuk është që kështu që mund tjene edhe më të logikë qëmë për një diskutim më të madhë. Në qofë se keni diqka më të rëndë, por nuk keni kohë të bëni, duhet të pini një gotë për para se të konsumoni diqka të rëndë si që janë edhe agrume. Nisja e ditës sëndecëm sigurisht nisë edhe nga stomaku në mëngjes. Mënyra e të ushtë qyëri dhe kujdesi që duhet dhe të tregojmë me gjyrat që konsumojmë dhe jo në mëngjes është shumë e rëndësishme për shëndetin e organizmit. Këshilla që kemi dëgjuar më shpesh kohët e fundit, kur rëndësia e turshqyerit të, të shëndetshëm ka marrë dhën, është të që të pini ujës apo të ujë sapo të zgjoheni. Uji pastron gjithë organizmin nga toksinat dhe ndihmon për të rënë nga pesha. Nga ana tjetër stomaku në mëngjes është delikat dhe nuk duhet të mbushet me gjëra të panevojshme, edhe që nuk kanë ndikime pozitive në shëndet. Në këtë video do të listojmë gjërat që nuk duhet të bëni kurrë me stomakun bosh, sipas ekspertëve. Mos pini qaj ose kafe me stomakun bosh. Pirja e kafes me stomakun bosh nëzit prodhimin e një acidi që shkakton urth dhe reflux. Gjithashtu pini një ngot uj për para se të pini që do pije tjetër. Nëse nuk ish një dorë e nga kafeja, atërë përpichu në të pini atë me qumësht. Tretja do tjetë me e mirë me stomakun që nuk do tjetë i lënduar sa për të mos përmirësuar përthithje në ushqyësve gjatë ditës. Kuorë mos pini alkohol. Pirja e alkoolit në stomakun bosh do të përshpetojë përthithjen e tij në gjak. Arteria do të zmadhohet dhe tensioni i gjakut do të bjerë. Kur niveli i alkoolit në gjak është më i lartë, atëherë me siguri do të humbisni kontrollin dhe do të keni marramendje. Kur mos pini ilaçe në stomakun bosh. Ilaçe të ndryshme kundër dhimbjeve si janë paracetamoli dhe aspirina nuk duhet të konsumohen në stomakun bosh. Këto lloje të medikamenteve shkaktojnë gjakderdhje gastrike, në momentin që fute në stomak dhe unë efikasitetin e tyre. është të rëndësishme që asë njerë mos bëni pazarin më stomak unë bosh. Të bërit pazar nuk kërkon vetëm një kulet të mbushur plot, por nëse bëni pazar më stomak unë bosh, do të shpenzoni më shumë para për ushqimet edhe më shumë ndyra dhe kalori do të merni. Edhe pse egzistoj një djetë specifike e quajtur djeta e bananes në mëngjes, e cila sugjeron të hahet një ose më shumë banane për mëngjes dhe asgjë tjetër, të hani banane me stomakun bosh nuk do të jetë ideja më e mirë. Është vërtet që bananet janë në plot me kalium, fibra dhe magnez, por ato janë gjithashtu acide dhe përmbajnë shumë sheqerna. Konsumimi i ushqimit acid me stomakun bosh mund të shkaktojë probleme me zorrët dhe marrja e një shtimi të sheqerit në mëngjes mund të bëje që të ndjeni të përgjumur dhe të dehidratuar nga energjia pas disa orësh. Këto probleme mund të zgjidhe nëse përzgjeni banane me ushqime të tjera. Kosi Për kundër i desë që kosi me fruta për mëngjes është i shëndechëm dhe promovon humbjen e peshës, jo të gjithë koset janë një opcion i mirë. Jogurti në dispozicion në trek janë në plot me sheqerna të shtuar, si dhe 0% jogurt me indyrë. Për të kompensuar humbjen e indyrës nga kosi pa indyrë, shtoni mbëlsues artificial më në fund të gjitha kosët përmbaj në proteina të mjaftu Mundësia më e mirë do tishtë të konsumoni një kosë të thjeshtë të stilit shtupjak dhe të ambilsonit atë me pak mjaltë ose me frutat të thata për të arritur një përqindje më të mirë të vlerave në organizë. Domatet janë të pasur me vitamina, të ulta në kalori dhe me ushqyves. Si do qoftë, ato nuk duhet të konsumohen me stomaku mbosh, pasi mund të shkaktojnë dhimbje stomaku si kërë të disaperim me jeshile dëmatet përmbajnë përbërës të treqëm duke në shkatruar një reagim të acideve të stomakut. Dardha Edhe pse dardhat janë përgjithse për shëndetin, plot vitamina, kalium dhe janë të pakta me kalori, këshillohet që të mos hani dardha për mëngjes. Dardhat përmbajnë në fibrat të papërpunuarat dhe cilat mund të dëmtojnë në stomakun delikat duke konsumuar me stomakun bosh është veçanërrisht e vërtet se dardat e forta mund t'jene të dëmshme. Kjo nuk do të thotë se ju duhet të konsumoni dardha e buta. Në fakt, disa studime të se nëse njerëzi që hanë dardha, kanë më pak të njarë të bëhen obez dhe kanë të tendencen për një djetë e cila do t'jetë me shëndechme, por gjithmonë jo me stomakun bosh. Një tas me drithra mund t'jetë një vakti për shtachën për të ngrënë në mëngjes, por sasje e shqeqeri dhe karboidrateve është shume keqe për johë me gjitha të përjetoj një ndjesi gopje në fillim, por më vonë mund të keni probleme. Pas i të adëgjonit këtë video, dhe juftoj ati bënit like, dhe të shpërndani dhe atë në profilin të uaj, në mënyrë që të informohen dhe miqë të tuë.